Kandidati i koalicionit bashk fitoi mbartë spahie u bë pjesë e përballjes ofertave politike një nisme rjetit të 12 organizatave të shoqërisë civile, i organizuar nga intelektualet e rinj shpresë. Gjatë bashkëbisedimit me të rinj dhe përfaqësuesit e këtyre organizatave, spahia foli mbi programin e tij 4-vjeçar të drejtimit të bashkisë, por edhe modelit ngritur me këtë një vit pune, si kryebashkiak i dal pas zgjedhjeve të pjesëshme të 6 marsit. Mirë menaxhimi i fondeve publike, transparencë, shpërndarje e barabartë e shërbimeve dhe investimeve. Ka qenë kryefjala e punës, tha spahia. Është domosdoshme që ky angazhim dhe kjo performancë të vazhdoj të qëndroj e tillë. Ne kemi vënë fokusin tek domosdoshmëria e mbajtjes së premtimeve të dhëna, tek shpërndarja e barabartë e shërbimeve, por edhe tek domosdoshmëria e shpërndarjes në mënyrë të balancuar në territorin ton të investimeve. Dhe kam fjallin këtu për çdo fshat, lagje, të cilat fal punës e institucionit bashkisë Shkodër, synojmë t'i kthejmë në modele të mirë qeverisjes vendore. Një përgjigje kandidati Bart Spahia e kishte edhe për kundërshtarin politik i cili e ka cilësuar bashkin Shkodër si një bashki të mbyllur. Unë jam munduar që gjatë këtij viti të drejtimit nga ana ime të bashkisë Shkodër, të kemë në prezencën time të gjitha grupet e interesit. Jo vetëm përfaqësuesish të ndryshëm të komunitetit ton, por edhe qytetar të thjesht. Jam koshient edhe për mentalitetin shpeshherë të imponuar edhe nga sjellja e drejtuesve të shumë institucioneve të tjera, ku mbizotron ideja që po nuk takove kryetarin nuk gjen zgjidhje, apo të paktën nuk pajtohesh dot me një përgjigje, dhe duke pas mirë prezent dhe parasysh të fakt jam mundu që të jap akses të plot, maksimal, çdo qytetari shkodran. Më vjen me qesh kur dëgjoj që konsiderohet hapje bashkisë, hapja e derës kryesore, apo e derës nga mrapa, nuk e kanë shumë ide, noshta duhet edhe t'i sqaroj pak, se nuk e kuptojnë që shumica e shërbimeve, zyrat me një ndales, janë nga mrapa dhe kjo nuk ka lidhje me mënyrën apo me konceptin e drejtimit të një institucioni, po ka thjesht lidhje me mënyrën e organizimit të hapsirave dhe të logistikës nevojshme për me ofru shërbim qytetarëve. Rinia do të ketë një zot të veçantë në punën e bashkisë në 4 vitet e ardhshme, e kjo është dëshmuar edhe në këtë mandat të spahia, i cili u ndal tek puna e bërë me investimet dhe përmirësimin e shërbimeve. Në fund ai firmosi edhe kontratën sociale 2023-2027, ku janë marrë parasysh kërkesat dhe nevojat e grupeve të ndryshme të qytetarëve brenda territorit të bashkisë Shkodër, me një fokus të veçantë për grupet e cënueshme.